mbrëma për gjithë zonja dhe zotrinj, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ, do t'jeni shoqërinë time të kolegut Harbi Aliaj. Mirë mbrëma zonja dhe zotrinj, do t'jem me kolegen Senada Jaho, më parë ju njohim së bashku me titujt kryesor. Familjarët e Konstandinos Kacifas, 35 vjeçarit minoritar grek që mbeti i vrarë nga forcat Renea, refuzojnë autopsinë nga mjekët shqiptar. Ata janë drejtuar prokurorisë me kërkesën që autopsia të bëhet nga mjek grek. Sa kaq banorët e Bularatit thonë se policia duhet ta kishte arrestuar, por jo ta qellonte për vdekje bashkëfshatarin e tyre. Qeveria greke kërkon nga Tirana zyrtarët të ulë tonet me komentet lidhur me vrasjen e Konstandinos Kacifas. Sipas zëdhënësit të qeverisë Cipras, është shpejt për të dalë në përfundime me ngjarjen. News24 siguron vendimin e gjykatës së Katanias që mbyll hetimet për ish-ministrin e Brendshëm Tahiri. Ai sot ishte në prokurorinë e krimeve të rënda ku paraqiti provat e reja dhe u shpreh se janë decisive për procesin ndaj tij. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur ditën e sotme në fshatin Rushdie në Patos, ku një fëmijë 4 vjeçar humbi jetën pasi ra në pus. I mituri ishte duke luajtur në borrin e shtëpisë kur ra në pusin 10 metra të thellë. Policia e Durrësit sekuestron 2 kg kokainë në zonën e Urës së Dajlanit dhe arrestoi 2 poseduesi, Taulant Lala, 29 vjeç dhe Adnan Bufi, 22 vjeç. Ata zbritën nga mjeti, por u ndoqën nga policia derisa u vunë në pranga. Kancelaria gjermane Angela Merkel nuk do të kandidojë më as për postën e kancelares dhe as për kreun e Unionit Kristian Demokrat. Vendimi i Merkelit vjen pasi CSU pësoi humbje të mëdha në zgjedhjet rajonale. Një avion me 188 pasagjerë në bord është rrëzuar në det pak pas nisjes nga kryeqyteti i Indonezisë, Jakarta. Mediat raportojnë se nuk është gjendur asnjë mbijetuar. Ishin këto titujt vijmë gjërësish. Familjarët e Konstandinos Kacifas, 35 vjeçarit minoritar grek që mbeti i vrarë nga forcat Renea, refuzojnë autopsinë nga mjek shqiptar. Ata janë drejtuar prokurorisë me kërkesën që autopsia të bëhet nga mjek grek. Sa kaq banorët e Bularatit thonë se policia duhet ta kishte arrestuar, por jo ta qellonte për vdekje bashkëfshatarin e tyre. Familjarët e Konstandino Kacifas, 35 vjeçarit minoritar grek që mbeti i vrarë nga forcat Renea pas një shkëmbimi zjarri në Bularat të Gjirokastrës, refuzojnë autopsinë nga mjek shqiptar. Pas ditën e të hënës, ata kanë trokitur në dyert e prokurorisë së Gjirokastrës ku kanë depozituar kërkesën që autopsia e djalit të tyre të kryhet nga mjek grek. Kjo pasi familjarët dyshojnë se 35 vjeçari është shëlluar nga afër. Duket se kjo kërkesë do të vonojë edhe ceremoninë martore për babain e një fëmie. Sa kaq në shtëpinë e Konstandinos Kacifas janë hapur dyert e mortit dhe nëna qanë të birin. Në një gjendje të rënduar psikologjike mes dhimbjes së lotëve, ajo thotë se nuk e do më jetën pa djalin e saj. Birim, pse duhet të më vrisnin fëmijën tim? Ai ishte kaq i gëzuar për festën dje. Shqiptarët nuk i donin pakicat, tani unë nuk e dua më jetën pa fëmijën. Banorët e Bularatit janë të tronditur për vrasjen e djalit të fshatit të tyre. Ata thonë se 35 vjeçari ishte djalë i mirë, nuk paraqiste problem dhe të gjithë shprehen se policia duhet ta kishte arrestuar, por jo ta vriste. Αυτό το παιδί ήταν πολύ καλό. Ai ishte një djalë i mirë, erdhi për festë në fshat. Mos ishte i smur, ç'të thuash tani? Kishte armë, kjo s'ishte e mirë. Qëlloi në ajër, thonë. Erdhi policia e vrau. Ne nuk pam çfarë ndodhi. Isha në shtëpi me gruan time. Nuk mund të them. Bëri gabim, por shqiptarët nuk duhet ta vrisnin. Ishte një djalë i mirë me një familje shumë të mirë. S'kishte pse ndodhte kjo. Nëse bëri keq, duhet ta kapnin, ta burgosnin, s'duhet ta vrisnin se është gjuna. Nuk kemi më qetësi. Kjo që ndodhi nuk është gjë e mirë. Nuk kam fjalë ta përshkruaj. Ta vrasin djalin? Çfarë bëri? Vrau njeri? Vodhi? Çfarë bëri? Συγκινήθηκαμε πολύ για αυτό το παλικάρι. Jemi mërzitur shumë për djalin, nuk duhet ta vrisnin. Ishte familja më e mirë në fshat. Nuk është e drejtë ajo që bën. News24 u thoi ditën e sotme drejt vendit ku vra minoritari grek Konstandinos Kacifas në tokë dhe në gur duken ende njollat i gjakut, ndërsa në banesën e tij në fshat edhe shenjat e plumbave në derë.
Ky është vendi ku një ditë më parë 35 vjeçari Konstandinos Kaçifas nga Bularati humbi jetën pas shkëmbimit të zjarrit me policin. Njollat e gjakut janë ende të freskëta në tokë, ndërkohë që i gjithë terreni është rësisht i zbuluar. Kanë qenë banorët e fshatit ata që kanë gjetur trupin e vrarë dhe më pas e kanë marrë atë për të vendosur këtë përkujtimore në kujtim të djalit të tyre. Minoritari grek Konstandinos Kacifa u vra mesditën e së dielës gjatë aksionit të policisë për kapjen e tij. Sipas policisë, gjithçka nisi rreth orës 10 të së dielës, kur 35 vjeçari nisi të qëllonte me armë zjarri në ajër, duke shkaktuar panik tek banorët, të cilët ishin mbledhur në qendër të fshatit për të festuar festën e Greqisë, festë që kremtohet edhe në fshatrat e minoritetit grek në Shqipëri. Këtu jemi në qendër të fshatit në një prej banesave që ndodhet pikërisht në këtë hapësirë, në të cilën u zhvillua përplasja e dieshme mes 35 vjeçarit dhe policisë. Dhe në një prej portave të banesës ka mbetur shenjë edhe një prej plumbave rikoshet nga të cilat ka gjuajtur 35 vjeçari. Duket forma e plumbit në derë dhe përmasa e vendosur nga policia. Të paktën kjo është ajo çka na thuhet nga banorët. Fatmirësisht nga të shtënat e Kacifas nuk pati punonjës policie të plagosur, por policia tregoi fotot ku dukeshin shenjat e plumbave në xhamat e mjetit të tyre. Efektivët e policisë dhe forcat Renea thanë se u vu në ndjekje të 35 vjeçarit, i cili për të fshehur u fut në thellësi të fshatit, pikërisht pranë depos së ujit në Bularat, ndërkohë që mes tij dhe policisë pati një shkëmbim zjarri. Ai nuk u bindu urdhrit për të hedhur armën, madje qelloi me armë në drejtim të bluve. Në këtë moment Renea e ka ekzekutuar duke i qelluar në kokë dhe në gjoks. 35 vjeçarit ju sekuestruan një kalashnikov, 2 karikator, një çantë me fishek luftarak, 31 gëzhoja, ndërsa në banesë uniforma ushtarake. Organizata politike e minoritetit Omonia cilëson në ekzekutimin të ftohtë vrasjen e 35 vjeçarit në Bularat. Në deklaratën e vet, Omonia akuzon policinë shqiptare për mos zbatim të rregullores mbi çarmatosjen, izolimin dhe dorëzimin, ndërsa Tirana zyrtare akuzon për klimë dhune kundër minoritetit. Dëshpërim për ekzekutimin e Kacifas, shqetësim për minoritetin grek në Shqipëri dhe propagandën e thellë anti-helene, thuhet në deklaratë. Omonia vëren se policia shqiptare injoroi rregulloren e izolimit të një personi të vetëm duke ekzekutuar atë. Mëtej Omonia thekson faktin se këto ndodhen ndërsa në Bularat zhvilloi ceremoni përkujtimore me përfaqësi zyrtare, diplomatike dhe qeveritare nga të dy vendet. Është një klim e tërë psikologjike e dhunës në kurriz të minoritetit. Urojmë që forcat policore që zbritën nga Tirana të mos jenë ndikuar nga kjo klim. Në Omonia vazhdojmë të denoncojmë padrejtësinë nga tensioni i medias që fatkeqësisht hedh benzin zjarri. Ministri i Shtetit dhe zëdhënësi i qeverisë Dimitris Giancarlopoulos tha se autoritetet greke janë në komunikim të vazhdueshëm me autoritetet shqiptare për serimin e rrethanave të vrasjes së 35 vjeçarit homogjen grek në Bularat. Të mos hezitojmë të nxjerrim rezultate, ne i mbetemi i qëndrimit që publikuan dje në deklaratën e Ministrisë Jashtme. Ai ka kërkuar që qeveria shqiptare të ultonet dhe të mos e trajtojë çështjen me agresivitet, por të mos ushqejë urrejtjen sociale të dy shoqërive. Ndërkaq që kryetari i shoqatës së homogjenëve për Greqinë shprehet në televizionin Sky se vrasja e Kacifas ishte një ekzekutim i ftohtë. Imagjinoni të vriste kështu policia greke nëse do të kishte mundësinë të arrestonte një shqiptar, u shpreh ai gjatë një interviste në këtë televizion. Kreu i PPD-s Vangel Dule ka bërë thirrje nga Bularati për ruajtjen e gjakftotësisë dhe kërkoi transparencë për ngjarjen. Ai thotë se para se të dilet në përfundime, duhet edhe një ekspertizë mjekoligjore nga ekspert grek. Pas vrasjes së minoritarit grek në Bularat të Gjirokastrës, kreu i PPD-s Vangel Dule ka bërë thirrje për ruajtjen e gjakftotësisë. Pak pas i shkoi për ngushëllim në familjen e 35 vjeçarit, Dule kërkoi transparencë për ngjarjen, ndërsa shtoi se policia duhet të mbajë përgjegjësi. Dëshiroj që të theksojmë thirrjen tonë për gjakftotësi, por në të njëjtën kohë të demonstrojmë vendosmëri se kjo çështje duhet zbardhur në të gjithat detajet e saj me gjithë transparencën e mundshme. Ka shumë pikpyetje që e bëjnë atë edhe më delikate.
si nisi konflikti. Dhe nga u provokua, mbetet ende pa përgjigje. Cilat ishin rrethanat e momenteve të fundit? Dhe pse dhe nga kush u mor vendimi për të dhënë një vendim dhe një zgjidhje të tillë fatale në një kohë që ekzistonin, me sa shprehen specialist me të cilët jemi këshilluar, edhe alternativat të tjera që do të garantonin jetën. Prioriteti i parë dhe i fundit në çdo operacion policie. Kreu i PD-s Shpëtimi Drizi e lidh ngjarjen e bularatit me ngritjen e varrezave të ushtarëve grek. Sipas Idrisit, ky është rasti për të ngritur alarmin për institucionet e sigurisë kombëtare, që nuk ndalojnë persona të tillë si kacifas, që në profilet e tyre tregojnë hapur që janë ushtarë të Vorjo e Pirit. Ngritja e këtyre varrezave dhe dhënia e statusit të varrezave historike, shndrimi i tyre në vend pelegrinazhi çdo vit, kanë gjallëruar qarqet ekstremiste të Vorjo e Pirit, si në rastin e djeshëm, por edhe të patriotëve shqiptarë, të cilëve u hiqet e drejta e protestës dhe ndalohen nga policia. Do të mjaftonte ngritja e një memoriali dhe dërgimi i të rëndëve pranë familjeve të tyre në Greqi dhe jo ngritja e fantazmave të Vorjo e Pirit. Ky është rasti për të ngritur alarmin për institucionet e sigurisë kombëtare, Shiku, prokurorinë. Si është e mundur që personat të tillë që në profilet e tyre e tregojnë haptas që janë ushtarë të Vorjo e Pirit nuk ndalohen. PD-ju ka paralajmëruar qeverinë Rama se duke heshtur për genocidin mbi shqiptarët e Çamrisë, e duke i dhënë Greqisë varreza, detin e çdo gjë që ajo kërkon, po vendos në rrezik çështjen kombëtare shqiptare. Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet i bën thirrje Ministrisë të Jashtme që të kërkojë urgjentisht nga autoritetet greke shpjegime për ngjarjen e djeshme. Ngjarja në Bularat shikohet në këndvështrime të ndryshme nga politika shqiptare. Replikat janë zhvilluar në rrjetet sociale mes kryeministrit Rama dhe ish-kryeministrit Sali Berisha dhe kreu demokrat pa shturur Lulzim Basha. Ngjarja në Bularat ka sjellë përplasje edhe në reagimet e politikës shqiptare, me një gjuhë të ashpër duke e konsideruar ish-kryeministrin Berisha një materie të biodegraduar. Kryeministri Rama i është përgjigjur në rrjetet sociale deklaratës së tij, ku shkruante se disa zyrtarë në Tiranë po e përdorin rastin për qëllime politike. Ish-kryeministri Berisha konsideron të nevojshëm një hetim të plotë dhe transparent të kësaj ngjarje dhe bën thirrje për ndërprerjen e histerisë primitive anti-shqiptare në Athinë dhe asaj antigreke në Tiranë, që në mblerësimin e tij nuk i shërbejnë as të vërtetës dhe as bashkëpunimit mes popujve dhe vendeve tona. Pas këtij postimi nuk ka vonuar reagimi Ramës, që e quan deklaratën e Berishës për Bularatin një pislëk që mund ta bëjë vetëm një materie biodegraduar deri në palc. Sa shumë i dash Shqipëria këtij njeriu që do ik nga kjo botë, pa lënë pas qoftë dhe një fjali për t'u treguar fëmijëve apo një fjalim ku të mos duhet sinjali kujdes fëmijët, shkruan Rama, por jo gjithçka mbeti këtu. Reagimi i dytë brenda PD-s ishte ai kryetari demokrat Basha, i cili tha se Ramës nuk i ka mbetur gjë tjetër veçse të flasë për qartë, duke sulmuar me gjuhë banditi ish-kryeministrin në përpjekje për të tërhequr vëmendjen nga skandalet e radhës. Bashkëqeverisja e Ramës me krimin është fakt. Bashkëpunimi me krimin për blerje votash është i provuar. Rama nuk ka asnjë shans të mbrojë as veten dhe as ministrat, ish-ministrat, deputetët, kryebashkiakët kriminal nga përballja me drejtsinë e vërtetë. Turpi kombëtar ka emrin dhe fytyrën e tij, shkruan Basha. Prokuroria dhe gjykata e Katanias ka mbyllur hetimet për ish-ministrin e Brendshëm të Shqipërisë Emir Tahiri. News24 ka siguruar një pjesë të vendimit në cilën shprehet se nuk ka prova të përshtatshme për dërguar për gjykim ish-ministrin e Brendshëm të Shqipërisë. Po sot ish-ministri i Brendshëm Tahiri u paraqit në Prokurorinë e Krimeve të Rënda, ku tha se paraqiti prova degjësive për çështjen. Sa Emir Tahiri i la për pak pasione dhe me vullnetin e tij u rikthye këtë të hënë në Prokurorinë për Krime të Rënda, e cila prej afro një viti po e heton për akuzën e trafikut të narkotikëve në kuadër të grupit kriminal Habilaj. I shoqëruar nga avokati Maksim Hajgjia, ish-ministri i Brendshëm qëndroi pak minuta në ambientet e godinës së Gjamt, ku dorëzoi disa dokumenta. Në dalja i tha se paraqiti një provë decisive për çështjen,
por u kërkoi mediave të kenë durim disa ditë për të mësuar për mbajtjen e dokumentit. Unë paraqita diçka që besoj ka rëndësi decizive për procesin. Unë kam mbi një vit ndoshta që dëgjoj pafundësisht dhe kam heshtur. Prisni juve 2 ditë. Vendimi për mbylljen e hetimeve nga prokuroria dhe gjykata e Katanias ishte prova që Sajmir Tahiri dorëzoi këtë të hënë në prokurorinë e krimeve të rënda. News24 ka siguruar një pjesë nga vendimi në të cilin argumentohet se pas hetimeve dhe verifikimeve ka rezultuar se nuk ka prova të përshtatshme për të dërguar ish-ministrin e Brendshëm të Shqipërisë në gjykatë si bashkëpunëtor i grupit Habilaj. Hetimi i prokurorisë antimafias italiane për Sajmir Tahirin ka nisur më 27 tetor të 2017-ës, 10 ditë më vonë se ai i prokurorisë për krime të rënda dhe ka zgjatur deri në 15 mars të 2018-ës. Në këto 5 muaj hetime, antimafia e Katanias thot se ka verifikuar të gjitha të dhënat nga bisedat e Mojsi Habilaj dhe antarëve të grupit, ku flitet për dhurata dhe për shumën 30.000 euro në drejtim të Tahirit. Si në rastin e bijuterive, ashtu dhe të kostumit, siç përmenden në përgjimet e Habilajve, Prokuroria antimafias së Katanias ka sekuestruar veç faturave fiskale edhe librin ditor të shitjeve, kamerat e sigurisë në dyqanet e përmendura, tabulate telefonike të pronarëve të dyqaneve përkatëse, veprime të cilat kanë arritur në përfundimin se bisedat e Mojsi Habilaj dhe grupit të tij nuk përbëjnë element të përshtatshëm për të mbështetur akuzën. Pas këtyre veprimeve, prokurori i Republikës së Italisë konfirmon kërkesën e antimafias për mbylljen e hetimeve duke dërguar atë në gjykatë. Por vendimi i gjykatës së Katanias do të vononte deri në muajin tetor. Pikërisht më 5 tetor gjykata ka marrë vendimin për mbylljen e hetimeve për Sajmir Tahirin dhe arkivimin e çështjes penale ndaj tij, ndërkohë që gjykata e Katanias e mbylli çështjen pasi nuk u gjetën element të përshtatshëm për të mbështetur akuzën. Prokuroria për krime të rënda e ka shtyr 4 herë hetimin për Sajmir Tahirin. Tashmë mbetet për të parë çfarë vendimi do të marrë prokuroria për krime të rënda pas vendimit për mbylljen e hetimeve nga prokuroria antimafias së Katanias dhe gjykata e Katanias. Dorëzimin e provave të reja në prokurori nga ana e Sajmir Tahirit, Partia Demokratike e cilëson si skenar të Edi Ramës për të mbyllur provat ndaj ish-ministrit. Në një dalje për mediat, Edi Paloka tha se Rama e paralajmëroi vendimin për mbylljen e hetimeve ndaj Tahirit në 16 tetor në News24 në emisionin e Rudina Xhungës. Për Partinë Demokratike, prova e re që Sajmir Tahiri ka paraqitur në prokurorinë e krimeve të rënda është skenari e Edi Ramës për të mbyllur çështjen ndaj ish-ministrit. Në një dalje për mediat, Paloka tha se kryeministri po shantazhon prokurorinë. Selia Blu bazohet në një deklaratë të Ramës të bërë në 16 tetor në emisionin dritare në News24, kur ai flet për çështjen ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Këtë që ka bërë sot Sajmir Tahiri e ka paralajmëruar Edi Rama me 16 tetor e ashtu quajtura prove re që paraqiti sot si lajm Sajmir Tahiri është fakti se në Itali ai nuk është në hetim. Po mirë, po si shpjegohet që sot e gjithë ditën ajo dosja e famshme e atij procesi që bëhet në Itali dhe nuk bëhet këtu, nuk rezulton asgjë për ministrin e Brendshëm? Ato do ta thotë gjykata. Po ti e ka thënë gjykata. Do ta thotë gjykata. Po e ka thënë në Itali. Në tim pra, për kë po flet? Cilë më flet? Për ato për ato dosje që thotë ti, për dosje që rrëzuam ne. Sajmir Tahiri po hetohet nga prokuroria shqiptare për krime të kryera në territorin shqiptar. Shteti italian nuk mund të hetojë një shtetas shqiptar që kryen krim në territorin shqiptar. Sipas Partisë Demokratike, akuzat ndaj Tahirit janë të vërtetuara, por vendimet e prokurorisë dhe gjykatës merren në zyrën e Edi Ramës. Kjo e hënë ka rezultuar fatale për një fëmijë 4 vjeçar i cili ka humbur jetën pasi u mbyt në një pus me ujë 10 metra të thellë. 4 vjeçari nga patosi ra aksidentalisht në pus teksa ishte duke luajtur. Një tjetër ngjarje është shënuar në qytetin e Korçës ku një shtetas 70 vjeçar ka rënë në pus teksa punonte për hapjen e tij, por fatmirësisht është nxjerr gjallë prej tij. Në këtë pus që tashmë është i mbyllur. Ka humbur jetën ditën e sotme një 4 vjeçar, këtu në Rushdiet bashkisë Patosit. Banor të kësaj zone dhe familjar të 4 vjeçarit kanë treguar jashtë kamerës
se ky fundit i ka shpëtuar vëmendjes së gjyshes së tij. Vogëlushi me inicialet të RK vrapoi drejt këtij pusi ku gjyshrit furnizoheshin me ujë të pishëm vetëm 100 metra larg banesas. Të afërmit e kanë gjetur me këtë shkallë hekuri 4 vjeçarin të pajet brenda pusit 10 metra të thellë. Kanë qenë forca zjarfikse që kanë nxjerrë të pajet trupin e fëmijës. Ai është fëmijë vetëm, baba i tij është emigrant në Greqi, ndërsa vetë jetonte me gjyshrit. Një tjetër ngjarje është regjistruar në fshatin Barç të qytetit të Korçës. Lavera Dili rreth 70 vjeç ka rënë aksidentalisht në një pus rreth 11 metra të thellë. 70 vjeçari së bashku me 2 persona të tjerë po punonin për hapjen e pusit. Për më shumë se një orë, shërbimi zjarfikës ka punuar për të nxjerrë 70 vjeçarin nga thellësia e pusit, i cili ndodhet në spitalin e Korçës në gjendje të rëndë shëndetësore. Për herë të parë në një studio televizive është rrëfyer babai i vajzës 13 vjeçare e cila u vetvra me çiften e tij në 11 tetor të 2018-s në shtëpinë e tyre në Babru. Xhevat Braja u shpreh se ka pikpyetje për vetvrasjen e vajzës pasi kur ngjarja ka ndodhur në shtëpi veç djalit dhe nuses Shurt Mehmece ishin edhe dëshmitar të Jovaj të cilët e vizitonin shtëpinë e tij prej 5 vitesh. Vetvrasje apo vrasje? Kjo është dilema që shfaqi sot në studion e emisionit Me zemër të hapur, të autores Evis Ahmeti. Xhevat Braja, babai i 13 vjeçare së mitur, e cila në 11 tetor të 2018-s u vetvra në shtëpinë e saj me armën e gjahut. Megjithatë, Braja në studio deklaroi se është në dilem. Pasi në shtëpinë e tij kishte edhe dëshmimtar të tjerë veç djalit dhe nuses, të cilët janë Shurt Mehmec. Aty kishte edhe persona të cilët vinin shpesh herë dhe që janë dëshmimtar të Jehovait. Kur hyna mëna të çifshe, nuk kisha. Dole të ulej dhe të thonë, gjithë lagja u gëjtë kapa, për momentin nuk kam pa sarma se gjova, kam marrë gozëm, kam që u spital. A ditën shpi ka qenë Quni, Nusja, edhe një 2 predikuse nga ato të Jovajt. Ata kanë dalë qësisht dhe kanë një ka qetë, sa që ku i kam pa, unë kam, mëse këtë ma të regoj policia, me vetëm këtë fragment të regoj policia, a i njef këto, ato a i qetë, që ku përshkoshin me pi kafe. Mje këta 2 në shortë dhe manet, jam regull, nuk e pas ka një gju, zhurmën. Unë armën nuk e kam marrë gjire dhe e njof, kam bëdhu shtrinë. Unë fishek nuk kam pas në shpi. E keni pastruar dhe nuk ka pasur fishek? More kam pastru para 4-5 javët me diçka të tillë. Nuk ka qenë me qeles, realisht, po ka qenë diku një dollap madh rrobave. E kam nëmbesu këtë punë. Kjo është nëmbesimi im me pasoja. Masi varosa gocën, e morëm telefon. Ti do t'ishe ty, nuk do t'u largoshe. 5 vjetë që ti hynë e del këtu. Jo, tha, ti ke shumë të drejtësa, po... A kishte dëgjuar zhurmë, zonja, me cilën ke komunikuar? Mu më tha jo, por s'ka më së drejtet me i kërku llogaria saj. Autoria Evis Ahmeti në fund të emisionit shpjegoi se Prokuroria e Tiranës nëpërmjet një shkresë zyrtare që i ka dërguar emisionit, thotë se çështja është hende në hetim. Rasti është referuar pranë Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Tiranë nga Komisariati numër 4 me datë 19/10/2018 është në fazë hetimi. Ndërsa babai bëri apel që policia të zbardhë të gjithë ngjarjen, si dhe kërkoi njëkohësisht ndihmë psikosociale dhe ekonomike. Unë një lutëm betën policisë, prokurorisë të hetojnë mirë këtë çështje. 45 vjeçari italian i arrestuar rreth një javë më parë në kryeqytet pasi akuzohet për pedofili, dyshohet se ka abuzuar edhe me 2 fëmijë shtetas shqiptar. Nga hetimet e deritanishme policia ka zbuluar se ai ka abuzuar me 2 fëmijët e bashkëjetueses, e cila nga ana e saj shprehet se nuk ka qenë në dieni të këtij fakti. Arrestimi i 45 vjeçarit italian në Tiranë, i cili kërkohej nga drejtësia italiane për dhunë seksuale ndaj tërmiturve, ka nxjerrë në dritë një të vërtetë ronditëse. 45 vjeçari Massimiliano Croce, i dënuar në Itali me vendim të formës së prerë me 16 vite burg, pasi ka abuzuar seksualisht me fëmijë të varfër e jetim, të cilëve u jepte mësim në Rom, dyshohet se ka abuzuar seksualisht edhe me 2 fëmijë shqiptar.
Burime nga policia thanë për News24 se 45 vjeçari italian jetonte prej 2 vitesh në periferitë e Tiranës, ku bashkë jetonte me një grua e cila kishte 2 fëmijë, më i madhi 14 vjeç. Pas prangosjes së Kroçes, policia ka marrë në pyetje gruan së bashku me 2 fëmijët. Në prani të psikologes, të miturit kanë treguar se janë ngacmuar dhe abuzuar seksualisht nga 45 vjeçari, ndërsa gruaja ka thënë se nuk ka qenë në dieni as për abuzimin me fëmijët e saj e as për të shkuarën e errët të italianit. Ajo ka treguar për uniformat blu se ai sillej mirë me fëmijët dhe e ndihmonte financiarisht për të përballuar jetesën. Momentalisht policia po kryen hetime të thelluara, por nuk ka siguruar asnjë provë që të fajsoj gruan si bashkëpunëtore. Në lidhje me këtë rast janë ndërprer procedurat e ekstradimit të 45 vjeçarit, pasi ai do të hetohet për veprën penale të dhunës seksuale ndaj të miturve në Shqipëri. Massimiliano Croce në vitin 2017 është dënuar nga gjykata italiane me vendim të prerë me 16 vite burgim për veprën penale dhunë seksuale ndaj të miturve. Croce kishte mundur t'ju shpëtonte prej 4 vitesh autoriteteve italiane, ndërsa u prangos në periferi të kryeqytetit më 24 tetor pas një bashkëpunimi mes policisë italiane dhe asaj shqiptare. Policia e Durrësit sekuestron 2 kg kokainë në zonën e Urës Dajlanit. Gjatë operacionit koduar menaxheri, policia ka bërë të mundur arrestimin e 2 poseduesve, Taulant Lala 29 vjeç dhe Adnan Bufi 22 vjeç, të 2 banues në Shkozet. 2 personat u thonin me një mjeti BMW dhe në afërsi të vendit të quajtur Ura i Dajlanit kanë zbritur nga mjeti dhe nga aty janë ndjekur nga policia pasi nuk janë bindur ordrit për të ndaluar. Gjatë kontrollit të automjetit u konstatua një vend i modifikuar te kapaku airbagut ku ishte fshehur kokaina. 2 të arrestuarit akuzohen për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike në bashkëpunim dhe mosbindje ndaj urdhrit të punonjësit të policisë. Këngëtari Arkimed Lusha i njohur si Stresi ka hequr dorë nga apelimi i masës së sigurisë. Stresi pritej të dilte ditën e sotme përpara gjykatës, por ai i papritur ka hequr dorë nga ankimimi. Nëpërmjet avokatit të tij, Stresi ka kërkuar që të mos vijojë procedura për apelim dhe mësohet se është shprehur se nuk ka besim tek sistemi i drejtësisë. Stresi mbahet në qenitë e paraburgimit që prej datës së 17 tetor, kur u arrestua për armbajtje pa leje dhe siç deklaroi policia zyrtarisht, ai është pjesë e një grupi kriminal. Ai u la në burg nga gjykata e kryeqytetit në datën 19 tetor. Gjashtë persona u plagosën pas mesnate në periferi të Athinës pas një sherrri me armë dhe thika. Sipas policisë greke, në konflikt u përfshin shtetas shqiptar dhe grek për shkak të një borxhi të pashlyer. 6 persona mbetën të plagosur në gerakat të Atikës në periferi të Athinës nga një përleshje ashpër mes 2 grupeve të armatosura me thika e pistoleta. Ngjarja që ndodhi pas mesnatës së të dielës dhe që përfshiu në konflikt shqiptar dhe grek nisi pas një sherrri për një borxh. Sipas policisë greke, sherrri nisi të dielën kur 3 shqiptar shkuan në një dyqan në Geraka ku punonte një tjetër shqiptar për t'u sqaruar lidhur me një borxh që ky i fundit u kishte. Por situata degeneroi në konflikt fizik mes tyre. Ngjarja nuk përfundoi aty. Më pas, shqiptari që u rra prej tyre kërkoi përforcime dhe u takua me ata të 3 në një park në orët e para të mesnatës. Aty u përleshën fillimisht me thika e më pas përdorën edhe armët. Në të 2 grupet në sherr morën pjesë edhe grek. Nga përplasja mbetën të plagosur me armë një shqiptar dhe një grek, të 2 në gjendje të rëndë, ndërsa 4 të tjerë morën goditje me thik dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Të 6 personat janë arrestuar nga policia e greke, e cila ka nisur hetimet për përfshirje në ngjarje edhe të personave të tjerë. Shqipëria kandidon për një vend në kryesinë e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për vitin 2020 dhe një ditën e kësaj organizate ministri Bushati u shpreh se vendi ynë është i gatshëm për këtë sfidë. Bushati tha se Organizata e Kombeve të Bashkuara ka nevojë për ndryshim për t'u përgjigjur sfidave. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka nevojë për ndryshim dhe për ripërtëritje për t'u përgjigjur sfidave të reja. Kështu u shpreh ministri i jashtëm Ditmir Bushati në kuadër të ditës së Kombeve të Bashkuara.
Sipas ministrit të jashtëm të Shqipërisë, Organizata e Kombeve të Bashkuara ka një rol të rëndësishëm në sigurinë e vendeve anëtare. Duke qenë se Shqipëria kandidon për një vend në kryesinë e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për në vitin 2020, Bushati tha se vendi ynë është gati për këto sfida. Roli OKB-s duhet bëhet edhe më i rëndësishëm. Pasi kombet sovrane dhe multilateralizmi janë plotësuese dhe jo përjashtuese. Bota sot është në kërkim një ekuilibri të ri. OKB-ja duhet vijojë, ndryshojë e të reformohet në mënyrë që t'i paraprik këtij realiteti. Ndryshimi mbart shpresë kur ka një orientim të qartë drejt sardhënës. Në mungesë të këtij orientimi, ndryshimi sjell konfuzion, pasiguri dhe konflikt të paevitueshëm. Ndaj na nevojitet një OKB e ripërtrirë, më pak burokratike, që i përshtatet nevojave të kohës. Është e qartë se shekulli 21 imponon nevojën për një kreativitet më të madh nga ana e vetë organizatës. Ambasadori OSBE-s në Tiranë, Bernard Borchardt, apelon për më shumë vëmendje ndaj anëtarëve më të dobët të shoqërisë. Gjatë konferencës së pavarësisë së organeve të barazisë, Borchardt solli në vëmendje një shembull nga jeta e përditshme kur kishte para policinë që largonte një grua të moshuar nga trotuari, ndërsa pak më tej një Porsche po parkonte duke e bllokuar rrugën dhe askush nuk e shqetësoi. Ambasadori i OSBE-s në Tiranë, Bernard Borchardt, vendosi të merrte një shembull nga jeta e përditshme gjatë konferencës së pavarësisë së organeve të barazisë, për të apeluar për më shumë vëmendje ndaj më të dobëve. Vetëm disa ditë më parë, kur po dilja nga pallati ku banoi, pash një polic teksa largonte një grua të moshuar nga trotuari, ku po shiste prodhimet e batches së saj. Po në atë çast, vetëm 10 metra larg tij, një makinë Porsche po parkonte duke bllokuar rrugën. Me shqipen time të çale, pyeta policin se përse shpërfilli makinën dhe përzuri gruan e moshuar. Përgjigja e tij e vetme, nëse kuptova mirë, ishte se kjo gjë ishte problem. Më kujtua libri i famshëm Ferma e kafshëve. Të gjitha kafshët janë të barabarta, por disa kafshë janë më të barabarta se të tjerat. Më në fund shoqëria nuk vlerësohet nga një incident i vetëm, por nga mënyra se si trajton anëtarët më të dobët të saj. Ndërsa nënkryetaria e Parlamentit Vasilika Hysi vlerësoi rolin e dy institucioneve, atit avokatit të popullit dhe komisionerit për mbrojtje ndaj diskriminimit. Është me të vërtetë kënaqësi që numri i rekomandimeve të avokatit të popullit dhe të komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi kanë një shkallë zbatueshmërie shumë më të lartë se më parë, jo thjesht në pranimin e tyre, por në masat konkrete që janë marrë për t'i zbatuar ato. Të nderuar pjesëmarrës, në Shqipëri, krijimi dhe funksionimi i organeve të barazisë bazohet në kushtetutë, siç është rasti i avokatit të popullit, ose në ligj, siç është rasti i komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi. Qëllimi i konferencës ishte vazhdimi i përforcimit të urave të komunikimit me të gjitha organet e barazisë në mbrojtje të drejtave të njerëzit. Sindikata e minatorëve 1991 i kërkon qeverisë shqiptare veting për të gjitha dosjet e minatorëve në pension me argumentin se mes tyre ka shumë pensione të pamerituara ose tërësisht falso. Por kjo kërkesë ka shkaktuar përplasje me Konfederatën e Sindikatave të Shqipërisë, që shprehet se bëhet fjalë për zvarritur miratimin e statusit të minatorëve. Dy sindikatat janë përplasur gjatë një takimi me dyert të mbyllura të mbajtur në kryeministri. Uniteti lidhur mes dy sindikatave për çështjen e statusit të minatorit ka psuar çarje pikërisht 3 ditë para skadimit ultimatumit drejtuar qeverisë për nxjerrjen e kostove financiare që do t'i bashkangjiten projekt ligjit për statusin. Kreu i sindikatës së minatorëve 1991 Fiqeri Xibri i kërkon qeverisë veting për të gjithë minatorët në pension, me pretendimin se shumë pensione janë falso. Por kjo kërkesë nuk është pritur mirë nga kreu i Konfederatës së Sindikatave Kol Nikolla, që e quan një manovër për të zvarritur miratimin e statusit të minatorit. Kjo sot ishte për diskutuar me sigurime shoqërore, me degët e tyre në përrethe, për të pastruar skemën nga abuzimet. Kur tani shtrohet vetëm problemi se sa është numri minatorëve dhe sa është vlera e pagesës që duhet paguhet për ta, na dalin disa ide tjera për kryer një proces vetingu për gjithë dosjet e daljes pension për minatorët. Kjo në fakt është për ta zvarrit problemin, për ta futur nga lëndët greke dhe
për të ndroç për mos e bën. Dy sindikalistët kanë përplasur qëndrimet në takimin me dyert të mbyllura, të mbajtur gjatë paradites në kryeministri, ku janë pritur nga këshilltari i kryeministrit dhe drejtues të lartë të financave. Nuk kërkojnë të bëhet vektim, nuk kërkojnë të marrin përsipër procedurat e kontrollit shtetit, të kontrollit brendshëm sigurisë shoqërore apo qoftë ato të organeve të hetimit dhe të krimit ekonomik, por kërkojnë që të sillin argumente në tavolinë se sa është numri i minatorëve i cili është rreth 13.000 vetë dhe kushdo palë alternative dali ta kundërshtojë këtë numër. Çështja e statusit minatorit dhe çështja e pastrimit janë dy probleme krejtësisht të ndara. Pra, arritja e njërit nuk pengon tjetrin. Pikërisht edhe sot e theksuar edhe një herë që ne kemi vullnetin ta ndihmojmë qeverinë për të pastruar skemën, sepse kemi mundësinë reale për këtë, por gjithmonë theksoj edhe një herë nuk ka lidhje me miratimin e statusit minatorit. Në 31 tetor skadon afati që dy sindikatat i kanë vënë qeverisë për të paraqitur koston financiare që do të prodhojë në buxhet statusi i minatorit, nëse miratohet drafti i dakordsuar edhe me qeverinë. Nëse bisedimet dështojnë, sindikata minatorëve duket se ka gati planin në rezervë, të lajmëruar edhe më herët për shkallëzim të protestave në të gjitha qytetet ku ka minator. Ka arritur aty ku nuk mban më. Domethënë njerëzit janë thellësisht të indenjuar. Kryeministri Edi Rama ka inspektuar rikonstruksionin e rrugës Vor-Fushkruj, sipas tij në fakt shumë i domosdoshëm. Por sipas tij kjo është e përkohshme deri në ndërhyrjen rrënjësore me ndërtimin e të gjithë rrugës së re Kashar-Thuman. Për ndërtimin e aksit Vor-Fushkruj, që përballon intensitet shumë të lartë të qarkullimit të mjeteve, janë vënë në dispozicion 4.9 milion euro. Gjatë inspektimit të punimeve, kryeministri Edi Rama tha se ndërhyrja është mëse e nevojshme dhe më pas ky segment do t'i nënshtrohet rekonstruksionit tërësor. Ky është rindërtim goxha i thellë dhe është rindërtim i domosdoshëm sepse ishte një nga akset më të shpartalluar, ndërkohë që është aks kombëtar për momentin, deri kur të ndërhyjmë në mënyrë rrënjësore pastaj me ndërtimin e gjithë rrugës së re Kashar-Thumanës, pastaj lart deri në Ballndren, edhe të krijojmë një rrugë standardeve siç dim ne. Drejtuesi i autoritetit rrugor shqiptar tha se paralelisht po punojnë në të gjitha segmentet e hapura rrugore, si dhe në zonat që paraqesin rrezikshmëri për rrëshqitje toke, me afrimin e stinës së dimrit apo për katastrofa natyrore. Por kryeministri kërkoi që vëmendje të kushtohet edhe rrugëve, të cilat nuk janë prekur që nga koha kur janë ndërtuar. Si ishte pakalueshme, që në kohën kur kishte shkel për të fundit shoku Enver atje, ishte vënë dorë më asnjëri, jo, vetëm për të shkuar dhe për të ngrejt ato. Ishte edhe demokracisë. Është duke ecë normalisht atje, me ritme të shpejta ani duke ecë. Besoj edhe kona ka ndihmuar, por besoj që dhe atë do ta bëjmë shumë shpejt. Shumë shpejt. Ajo është themelore, po edhe rruga e Harbrit po ecën shumë mirë. Një ndër problemet për të cilat duhen marrë masa me afrimin e periudhës së shirave e nisur nga eksperiencat jo të mira të një viti më parë. Sipas shefit të ekzekutivit është edhe zgjidhje përfundimtare e problemit të ujërave në autostradën Tiranë-Durrës, shqetësimi i cili sipas drejtorit të autoritetit rrugor do të trajtohet pasi është gati studimi hidrik dhe çfarë duhet bërë për të ndërhyrë. Në vizitën e saj në Universitetin Aleksandër Mojsiu, i pari universitet për studimet profesionale 2 vjeçare, ministri Nikola u shpreh se në tregun e punës i duhen profesionistë. Nikim kronikën. Kur Klea Qose, një maturante me mesatare mbi 9, zgjodhi të studiojë në programin 2 vjeçar për të bërë ndihmëse dentiste në Fakultetin e Studimeve Profesionale pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës, ju të gjithë e mbështetën. Jam këtu për të vërtetuar të kundërtën. Klea foli për zgjedhjen e saj para ministres së arsimit Nikola, e cila zgjodhi të vizitonte universitetin e dytë më të madh në vend dhe më dinamikun sa i takon studimeve profesionale 2 vjeçare. Degët profesionale në këtë fakultet janë mundësi e shkëlqyer për studentët që të bëjnë pjesë e praktikave profesionale gjatë gjithë vitit akademik, tha Nikola. Besoj që universitetet duhet të jenë shumë më të zhdërvjellta, shumë më aktive për t'ju përgjigjur me ofertën akademike. Dhe kjo ofertë akademike vjen jo vetëm përmes programeve bachelor, po sigurisht edhe së pari edhe këto programe shumë të rëndësishme për të mos thënë më që punë ka për mungojnë profesionistët. Besoj që kjo kthesë e madhe që ka marrë arsimi 2 vjeçar në universitetet tona publike do të jetë një mundësi e re për të mundësuar më shumë
profesionistë në fusha ndryshme të tregut punës. Pas bashkëbisedimit me studentët, Ministria vizitoi laboratorin e teknologjisë automobilave, unik në llojin e tij në Shqipëri. Në zonat rurale, transporti në shkolla vjen të jetë problem shqetësues. Prindrit e fëmijëve të shkollës së fshatit të Ngraçan të Mallakastrës kanë protestuar sot para zyrës arsimore në Ballsh pasi e kanë të pamundur që fëmijët i transportojnë në shkollën tjetër 7 kilometër larg me shpenzimet e tyre. Shkolla 9-vjeçare e fshatit Ngraçan në Mallakastër nuk e ka nisur procesin mësimor këtë vit. Shkak për këtë është bërë mbyllja e saj, ndërsa 16 nxënës nga klasa e parë deri në klasën e 9 detyrohen të udhëtojnë me shpenzimet e tyre rreth 7 kilometër larg për të frekuentuar shkollën e fshatit në Visok. Prindërit e 16 nxënësve kanë protestuar sot përpara zyrës arsimore në Mallakastër. Ka rreth një muaj e gjysmë që ka filluar shkolla, nuk kemi në kundërshtim, pasi është mbyllur shkolla nga Ngërqies për efekt të pjesëmarrjes së nxënësve, nuk kemi asnjë lloj kundërshtimi, po duam të garantohet transporti. Deri tani ka ardhur i ka marrë mësuesët me forcat e tyre. Edhe herë i kanë marrë, orën e parë njëherë nxënësit nuk e kanë kapur asnjëherë. Neve duam të garantohet transporti i fëmijëve. Se si garantohet dhe se kush e garantohet nuk duam të dim. Fëmijët zere se s'kan vajtur në shkollë, që të vesh 2 ditë në javët, edhe të rriç 5 ditë pa shkollë, do të thotë që s'janë në shkollë. Për kreun e zyrës arsimore në Mallakastër, Fiqeret e Malaj, fondi i Ministrisë së Arsimit që është vendosur në dispozicion për transportin e nxënësve është i pamjaftueshëm, ndërsa është kërkuar ndihma e bashkisë për të akorduar një fond shtesë. Transporti deri tani është bërë me vështirësi, me një fugon të licencuar nga bashkia, e ndihmuar dhe nga mësuesit. Meqense ka qenë e vështirë kjo punë, kemi ndërhyrë në bashki disa herë rresht dhe bashkia ka licencuar linjën dhe ka aprovuar një tarif shtesë. Zyra arsimore e Mallakastër nuk ka fugona, nuk ka licenca. Këto janë të bashkisë. Bashkia Mallakastër me anë të një vendimi të Këshillit Bashkiak më 20 tetor ka akorduar një fond për 700 lekësh për fëmijë, duke ju bashkangjitur tarifës së parë. Edhe pse është vendosur një tarifë e tillë, sërish prindërit janë të pakënaqur, pasi sipas tyre kjo nuk i jep zgjidhje situatës. Në shkollën e mesme të bashkuar në fshatin Lozhan të qytetit Korçës, zilja e orës së parë i gjen në klasat pa mësues dhe më shumë pak nxënës. Ata i vonon rruga tërësisht e rënuar dhe mungesa e një linje autobusi. Aksi rrugor prej 14 kilometrash Maliqi-Lozhan është i degraduar. Kjo rrugë është kthyer në hall për nxënësit dhe 20 mësuesit e shkollës së mesme të bashkuar Lozhan i Ri. Mësuesit nuk arrin të paraqiten gjithmonë në punë kur bie zilja e orës së parë dhe detyrohen të kompensojnë orët e mësimit. Ashtu si mësuesit edhe nxënësit që vinë nga fshatrat përreth, humbin orën e parë. Mësuese Majlinda Bashlari tregon se sa të vështirë u bën në rruga punën, kur linjat e autobusëve nuk pranojnë të kalojnë më. Kemi një muaj gjysmë që po sfilitemi. Po paguajmë shumë pare, po na ikën rruga, domethënë me mjetet të rastit, nga Korça në Maliq, nga Maliqi në Lozhan, nga Lozhani në Strelcë, është një rrugë shumë e vështirë. Asnjë shofer, asnjë automjet nuk merr përsipër që të vijë në këtë vështirësi rrugë kaq të prishur. Asnjë zgjidhje nuk po bëhet. Edhe drejtori i shkollës Besnik Bedollari i tha News24 se këtë probleme kanë ngritur disa herë, por pa dobi, ai sa tani po ndihen të braktisur. Ne sot për sot jemi të braktisur nga linja e rregull e arsimtarëve. Autobusët që kishin vjet na është larguar, si vështirësi rrugë nga ana e drejtorisë arsimore dhe Ministrisë së Arsimit për bazë të kilometrave. Linjës tonë një mjetet që lekë e vjetër, ndërkohë që mësuesit janë të detyruar të paguajnë 300 lekë të reja, se 3000 lekë të vjetër. Përsëri dhe me këtë çmim shumë shoferë ezitojnë të rinë. Rruga është me gropa, është me shkari që shpeshherë mundet edhe rrezik aksidentesh. U duhet prindërit të shoqërojnë këta fëmijë dhe dashur pa dashur edhe t'i rikthejnë përsëri në shtëpi pa i sjellë në shkollë. I kontaktuar nga News24, drejtori i Drejtorisë Arsimore të Korçës, zoti Kristaq Grabocka, nuk pranon të prononcohet për këtë problem, tashmë madhor të mësuesve dhe nxënësve të shkollës së Lozhanit. 160 nxënës dhe 10 mësues tashmë janë pas një zgjidhje. Përfundimi i kontratës me Bashkinë e Firmës Pastruese të qytetit e ka lënë Kuçovën të zhytur mes plerave prej gati një jave.
Situata bëhet edhe më kaotike në pritje të përfundimit të procedurave tenderuese për gjetjen e një firme tjetër pastrimi. Prej disa ditësh, qyteti Kuçovës gjendet në mbretërinë e plerave. Mungesa e koshave e kazanëve ka bërë që qytetarët i hedhin ato vende pa vend, duke u dhënë mundësi kështu maceve e qenëve t'i përhapin kudo. Shkak për këtë gjendje të rënduar është bërë përfundimi i kontratës së firmës që për 25 vjet ka pastruar qytetin me bashkinë. E në këto kushte firma ka hequr të gjithë kontenierët dhe pushuar nga puna 30 punëtorët. Sipas drejtorit të ndërmarrjes së pastrimit në Kuçovë, Vasilaj Golemi, shkak për prishjen e kontratës me bashkinë kanë qenë problemet me procedurat e tenderimit, të cilat janë ankimuar në Komisionin e Prokurimit Publik. E deri në përgjigje të komisionit për të mos krijuar këtë situatë kaotike plerash në qytet, Golemi thotë se bashkia duhet u kishte lidhur një kontratë provizore. Ne kemi disa ditë që na ka mbaruar shtesa e kontratës dhe në zbatim të ligjit të prokurimeve, me që procedura e prokurimit është e pezulluar dhe është e ankimuar në Komisionin e Prokurimit Publik, kryetari i bashkisë nuk na fton ne si firmë për të vazhduar kontratën e emergjencës për një periudhë 1 ose 2 mujore derisa të përfundojë vlerësimi nga Komisioni i Prokurimit Publik, dhe kjo ka krijuar këtë anomalli dhe këtë gjendje që e shikoni ju dhe qytetarët. Por deri në zgjidhjen e këtij problemi apo edhe gjetjen e një firme tjetër përmes tenderimit në Kuçovë, grumbujt e plerave jo vetëm do të shtohen, por ekziston rreziku i dekompozimit të tyre, duke u bërë kështu burim infeksionesh për qytetarët.